Nisi sot viti ri shkollor me 350.000 nxënës të regjistruar në arsimin parauniversitar. 28.000 fëmijë ulen për herë të parë në bankat e shkollës, ndërsa 10.000 do të mësojnë në 25 shkolla tërësisht të reja. Kryeminist Rama kërkon rritje të cilësisë dhe sigurisë. SPAK përfundon hetimet për dosjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani dhe pritet të thërrasë mërkurën ish kryeministrin Sali Berisha, dhëndrin e tij Jamar Bërmalltezin dhe biznesmenin Fatmir Bektashi. Nisën sot aplikimet për postin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit pas dorëheqjes së Muhamet Rumbullakut. Procesi do të zgjas 7 ditë, ndërsa kreu i ri i policisë do të zgjidhet nga një komision i posaçëm sipas ligjit të ri. Kombëtarja luan nesër sfidën e dytë në Ligën e Kombeve përballë Gjergjisë në Erë Albania, një ndeshje që do transmetohet nga televizioni Klan. Trajneri Silvinho nuk pritet të bëjë ndryshime në formacion. Europës i nevojitet një fond prej 800 miliard eurosh në mënyrë që të ekzistojë. Ish kryeministri italian Mario Draghi, që hartoi një raport mbi reformat radikale për Brukselin, thotë se Bashkimit Evropian i duhet një plan Marshall i dytë. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan. Ky është edicioni lajmeve të orës 15:30 minuta. Ndoqët disa prej titujve kryesor do të ndalemi më njëherë më gjërësisht. Ka nisur sot në të gjithë vendin viti i ri shkollor, teksa 350.000 nxënës ulen vetëm në bankat e shkollave nëntëvjeçare. Ndërkohë 28.000 prej tyre nisën shkollën në klasë të parë. Shifër kjo rreth 1.000 më e ulët krahasuar me një vit më parë. Me emocione dhe shumë lule ka nisur viti i ri shkollor 2024-2025. Nxënësit e klasave të para e përjetuan në mënyrë të veçantë. Ti pak emocion të këtë falë njës. Qëfar ke marrë për mësuesën? Lullën. Dhe se të më kënës të arru në dënë. Ke emocion e sot? Mhe. Shumë apo fakt farë? Shumës. Në më ndisht të është një knajtësi e veçantë. Pasaj të shikoj ka është rritur. Arsimi para universitar hapi dyert këtë nën shtator për rreth 350.000 nxënës. 28.000 nxënës nisën sot klasën e parë, rreth 1.000 më pak se sa vitin e kaluar shkollor. Në total numri i nxënësve është i njëjtë me një vit më parë, por lëvizjet demografike kanë bërë që në rreth disa shkolla të mbyllen. Në Bashkinë Lezhë ka rreth 600 nxënës më pak. Në qarkun e Korçës janë mbyllur 6 shkolla, ndërsa në Elbasan 500 nxënës më pak si një vit më parë. 25 shkolla ku do të mësojnë rreth 10.000 nxënës janë tërësisht të reja, pjesa më e madhe e tyre në Tiranë. Ndërrisit e këtij viti ishin librat falase edhe për klasat e 4-ta, 8-ta dhe të 9-ta. Nëse ka libra do të thonë që ne mendojmë që nuk mund të përdoren më për këtë vit mësimor, atëherë ne i skualifikojmë dhe këto libra i rimësojmë me libra të rinj. Ministri i Arsimit dhe Sportit përmes një video mesazhe të publikuar në rrjetet sociale tha se arsimi në vend ka hyrë në një fazë të rëndësishme, ku ndër të tjera ka në fokus aftësitë digjitale kreative, si dhe nxitjen e mendimit kritik. Këtë vit 200 shkolla nëntëvjeçare janë pajisur me 216 laborator smart. Gjimnazi Bab Dut Karbunara në Berat është një nga 25 shkollat e reja që hapën dyert për herë të parë këtë vit të ri shkollor. Teksa mori pjesë në ceremoninë e inaugurimit të godinës së re, kreu i qeverisë Edi Rama deklaroi se projekti i sigurisë me kamera do të shtrihet edhe në shkolla. Një nga 25 shkollat e reja që hapën dyert në ditën e parë të këtij viti shkollor është edhe Gjimnazi Bab Dut Karbunara në Berat. Krahas personaliteteve të fushave të ndryshme që kanë dalë nga kjo shkollë në ceremoninë e inaugurimit të saj mori pjesë edhe kryeministri Edi Rama, e cili teksa përshëndeti të pranishmit u ndal tek investimet që janë bërë ndër vite nga qeveria shqiptare. Në këto 11 vjet kanë ndërhyrë në infrastrukturën shkollore më shumë se sa ç'është ndërhyrë jo në 23 vitet përpara sa ne të merrim detyrën, po në afro 45 vjet. Në kuadër të sigurisë nxënësve, Rama tha se në projektin e monitorimit me kamera të rrugëve, qyteteve dhe hapësirave publike, që do të jetë sot vitin e ardhshëm do të përfshihen edhe shkollat.
Një monitorim që do të shkojë deri në qelizë. Një presurie kundër bullizmit, kundër kopjeve dhe kundër braktisjes së orëve të mësimit dhe kundër kthimit kurrizit të ndonjë mësuesi nga nxënësit. Kryeministri bëri edhe një ftesë për ripërfshirjen në arsim të mësuesve që kanë dalë në pension. Mund t'i ftojmë që të angazhohen me orar të reduktuar në një përkujdesje të veçantë që ka të bëjë pikërisht me mbikëqyrjen dhe me lehtësinë që duhet ketë në aspektin e komunikimit procesi i punës së nxënësve të arsimit profesional në ndërmarrje si pjesë e sistemit dual. Paga mesatare prej 950 eurove sipas Ramës këtë vit ka ndikuar ndjeshëm buxhetin e mësuesve. Një pagë në nivelin e vendeve më të përparuara të rajonit tonë. Një nga sfidat në arsim mbetet mbrojtja e gjuhës shqipe, së cilës Rama thotë se do t'i kushtohet një vëmendje më e madhe. Këtë vit të ri shkollor hapi dyert në Tiranë edhe shkolla Avni Rustemi. Teksa mori pjesë në ceremoninë hapëse të kësaj shkolle, kryetari i bashkisë Rion Velia i tha se deri më tani në Tiranë janë ndërtuar nga e para 45 shkolla. 700 nxënësit e shkollës nëntëvjeçare Avni Rustemi në njësi nr. 10 e nisën vitin shkollor në ambiente të reja. Në ditën e parë të shkollës, kryebashkiaku Rion Velia i tha se investimi në shkolla, kopshte dhe çerdhe është prioritet, sepse një mjedis i mirë dhe modern ndikon drejt për drejt në cilësinë e mësimdhënies dhe në motivimin e nxënësve. Edhe pse unë besoj fort që mësuesit janë thelbi, kur vjen në një ambient që ka lezet edhe që ka të gjithë kushtet moderne, sigurisht puna e mësuesit bëhet më e lehtë, po dhe nxënësit tan vinë me më shumë kënaqësi në shkollë. Në fakt në këtë javë ne do të hapim një seri shkollash. Sipas Veliajt, për të çuar përpara investimet dhe projektet e reja për Tiranën, ia vlen çdo betejë. Nëse ne të gjithë nuk funksionojmë si një familje për të dhënë dashuri edhe për ta mbështetur këtë mision, atëherë nuk funksionon. Kjo është arsye pse për disatin vit ju çoj çdo nxënësi personalisht një letër për t'ju thënë që për mua ata janë njerëzit më të rëndësishëm. Nuk janë as politikanët, as analistët. Sipas kryebashkiakut, fal investimeve të Bashkisë së Tiranës në total janë ndërtuar 45 shkolla, ndërsa vitin tjetër pritet të shtohen edhe 10 shkolla të tjera. Edhe tregojnë talentet e tyre. SPAK ka përfunduar hetimet për dosjen Partizani. Organi akuzës do të thërrasë të mërkurën ish kryeministrin Sali Berisha, dhëndrin e tij Jamar Bërë Maltezi, si dhe biznesmenin Fatmir Bektashi, për t'ju komunikuar kështu rezultatet e hetimit. Prokuroria e posaçme përfundoi hetimet për dosjen Partizani, për të cilën që prej tetorit të një viti më parë hetoi ish kryeministrin Sali Berisha, dhëndrin e tij Jamar Bërë Maltezi dhe biznesmenin Fatmir Bektashi. Të mërkurën orën 12 pa ka thirrur ish kryeministrin Berisha për njoftimin e përfundimit të hetimeve dhe rezultatin e tyre. Në të njëjtën ditë prokurorët e posaçëm kanë thirrur për të komunikuar akuzat edhe Maltezin e biznesmenin Bektashi, që prej 21 tetorit 2023 SPAK i vuri në masa sigurimi të tre ata në ndyshimin se ishin përfshirë në korrupsion dhe pastrim parash në privatizimin e kompleksit Partizani. Ish kryeministri Berisha dhe dhëndri i tij, të cilët janë arrest në shtëpi, kanë mohuar të kenë shkelur ligjin në lidhje me procedurën e privatizimit të ish kompleksit Partizani dhe kanë quajtur veprimet e SPAK të motivuara politikisht. Sipas tyre, SPAK nuk ka asnjë provë që të konfirmojë dyshimet e ngritura. Gjykata e Tiranës ka lënë në qeli pa fat 21-vjeçarin Klajdi Haka, i arrestuar të shtunën pasi fsheu në banesë të shumë kërkuarin Marklen Haka. Ndaj tij rëndon edhe akuza mbajtjes pa leje, pasi gjatë kontrollit në banesë u gjet edhe një pistolet. Të premte në 6 shtator, forcat Renea vu në pranga Marklen Hakën, i shpallu në kërkim nga SPAK për tentativë vrasje dhe sigurim kushtesh për vrasje ndaj Durim Bamit. Ai ishte në kërkim që prej muajit maj. Ministria e Brendshme ka hapur aplikimet për postin e drejtorit të përgjithshëm të policisë. Të interesuarit do të kenë 7 ditë afat për të dorëzuar kërkesën dhe dokumentacionin shoqërues. Miratimi i dorëheqjes së drejtorit të përgjithshëm të policisë Muhamet Rumbullaku dhe komandimi në këtë pozicion i zëvendësit të tij Sokol Bishkaj ka hapur rrugë nisjes së aplikimeve për postin e rëndësishëm. Kështu prej kësaj të hënë, Ministria e Brendshme ka hapur procesin e aplikimit për të gjithë kandidatët të cilët mbajnë njërën nga gradat e rolit drejtues. Faza e aplikimit për postin e drejtorit të përgjithshëm të policisë sipas udhëzimit të Ministrit të Brendshëm do të zgjasë 7 ditë e më pas emrat e kandidatëve të interesuar do të publikohen në faqen zyrtare të ministrisë. Pas përfundimit të afatit të aplikimeve,
Kandidatët në gardë do të kalojnë në filtrin e komisionit të posaçëm të vlerësimit, që kryen dhe verifikimin e vlerësimit të integritetit moral, aftësive profesionale si dhe atyre organizative drejtuese. Krahas verifikimit të këtyre kritereve, secili kandidat do të dalë në një seancë dëgjimore ku do të vlerësohet me pikë nga komisioni i posaçëm, i cili në përbërje ka 3 anëtarë. Në cilësinë e kryetarit do të jetë një prej zëvendës ministrave të brendshëm, sekretari përgjithshëm i ministrisë si dhe kreu i agjencisë së mbikëqyrjes policore. Pas përfundimit të vlerësimit nga ky komision, vendimarrja i kalon ministrit të brendshëm, i cili propozon tek kryeministri një prej kandidatëve me më tepër pikë të fituara. Moti nxehtë dhe me diell i ka lënë vendin vranësirave dhe rreshjeve. Sinoptikanët parashikojnë që në episode të shkurtra kohore të ketë edhe stuhi shiu dhe ere, të cilat do shoqërohen dhe me një rënje të ndjeshme të temperaturave. Temperaturat e larta i lënë vendin shiut, sipas sinoptikanëve gjithë vendi do të përfshihet me rreshje shiu dhe shtrëngata, duke bërë që vlerat e temperaturave të ulen ndjeshëm. Nga e marta dhe deri në fundjavë do të ketë rënje të ndjeshme të temperaturave, do të përfshijnë të gjithë territorin rrebeshë shiu, her pas here do të jenë në formë shtrëngata, shira me intensitet mesatar dhe lokalisht intensiv. Në disa qytete të vendit rrezikohen edhe përmbytje. Rreshjet do të jenë me intensitet të lartë në shumë qarqe të Shqipërisë, parashikohet që të kemi përmbytje lokale, ku Shkodra, Lezhë, Laçi, Kluja, Tirana, Elbasani parashikohet të marrin një sasi të konsiderueshme të rreshësh. Nuk do të mungojnë edhe stuhit me shtrëngata shiu dhe erë të fortë. Një tjetër stuhi dhe celul pritet të zhvillojë ditën e premte duke sjell shira intensiv, stuhi të fortë aere dhe në fakt era do të jetë e fortë edhe sot edhe nesër, duke bërë që në momentet veçanta të jetë mbi 70 km në orë në brigje dhe në det hapur. Për sinoptikanët, këto kushte atmosferike janë normale për stinën e vjeshtës. Greqia i vendos një tjetër kusht Shqipërisë për procesin e integrimit. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis thotë se rruga e vendit ton drejt Bashkimit Evropian kalon përmes respektimit të drejtave pronësore të minoritetit. Dalja e shkretarit të bashkis Himar, Alfred Beleri nga Burgu, ka qetsuar disi mardhënjet mes Shqipëris dhe Greqis, por nuk ka mundur të heqë pengesat e Athinës në rrugën e vendit tonë në procesin e antarësimit në BE. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis gjatë konferences vjetore për shtyp të dhënë në panajirin ndërkombëtar të Selanikut, theksoi se periudha që nga arrestimi deri në daljen e Belerit nga Burgu, ishte një kohë e vështirë në mardhënjet mes dy vendeve. Kaluam një kohë të vështirë dhe nuk dua të flas për detaje për rastin Fredi Beleri. Shpreh kënaqësinë time për faktin që ai ishte me ne në ekspozitën ndërkombëtare dhe që kjo aventurë krejtësisht e padrejtë dhe panevojshme që kaloi, më në fund mori fund. Por ndërsa ky ngërçu zgjidh me vendimin e gjykatës së Fierit që nxori Belerin nga qelia, kryeministri grek thotë se çështja e respektimit të drejtave të minoritetit grek në Shqipëri do të jetë kusht nga ana e Greqisë për integrimin e Shqipërisë. Më lejoni të them edhe një herë se marrëdhëniet midis Greqisë dhe Shqipërisë, që ne duam të jenë marrëdhënie shumë të mira, kalojnë në respektimin e të drejtave të pakicës kombëtare greke të Shqipërisë. Çështja e të drejtave pronësore nuk doli asnjëherë nga agjenda. Ajo po kthehet dhe do të thoja se ky është një kusht i domosdoshëm që Shqipëria të vazhdojë të ecë në rrugën e saj europiane. Kreu i qeverisë greke tha se ngritja e kësaj çështje në Bruksel do të jetë dhe një nga detyrat e Alfred Belerit si antar i Parlamentit Evropian. Dialogu i ndërmjetësuar nga Brukseli mes Prishtinës dhe Beogradit për kryeparlamentarin e Kosovës Glauko Njufca u shkatërua nga ngjarja e Banjskës, duke fajsuar kështu Serbinë për veprimet e saj, ndërsa akuzon Brukselin për një anshmëri në qëndrimet e mbajtura. Sulmin terrorist në Banjsk në vitin e kaluar, kryetari i kuvendit të Kosovës Glauko Njufca e sheh si piknisje të shkatrimit të dialogut Kosovë-Serbi. Ai thot se për fajin e Serbisë, dialogu ndodhet në një çorë sokak. Nuk po shoh shumë rrugdalje. Ajo që ndodhi në Banjsk ishte një gozhda e fundit, thoshta, në arkivolën e dialogut të Brukselit. Ka akuzuar ndërkombëtarët për një anshmëri në procesin e dialogut, ndërsa ka kërkuar nga ta të përcaktohen se çfarë duan. Nëse bashkësia ndërkombëtare e ndon mendjen për me ecë në këtë rrugë, Kosova është e gatshme. A nëse dën mi mbyll sytë edhe mos me reagu as kur Serbia i mbyll kufit me Kosovën, shteti sërb i lejoj kriminal, Ministria e Punëve të Brendshme, mi bloku kufit e Kosovës. As një reagim nuk e pashë nga ona Brukseli.
por si pas ti ka shpërputhje në mes të asaj se çfarë ata din dhe veprimeve të tyre. Nuk pret që Kosova të përjashtohet nga procesi i Berlinit. Ish kryeministri italian Mario Draghi i ka dorëzuar presidentes së Komisionit Europian raportin mbi reformat radikale ekonomike që duhet të ndërmarrë Bashkimi Europian. Ai thotë se Unionit i duhen 800 miliard euro investime përmes një plani të dytë Marshall për të frenuar rënjen e tij. Bashkimi Europian ka nevojë për reforma radikale dhe për një plan të dytë Marshall në mënyrë që të frenojë rënjen e shpejtë dhe të vijojë të ekzistojë. Kështu deklaroi ish kryeministri italian Mario Draghi në paraqitjen e raportit mbi 300 faqësh me 170 propozimet e tij me pranë të presidentes së Komisionit Europian, Ursula von der Leyen. Raporti parashikon nxjerrjen e një eurobondi, të njëjtë borxhi të ri deri në vlerën e 800 miliardë eurove, më shumë se dyfish i planit Marshall që Europa mori porri me këmbjen pas luftës së dytë botërore. Fati me të cilin përballet Europa nëse nuk ndërhyn në mënyrë adekuate, është ai i agonisë ngadalt. Duhet një ndryshim rënjësor që bëhet të vazhdojë të ekzistojë. Europa duhet të investojë më shumë se sa në rindërtimin e pas luftës së dytë botërore. Ai tha se Europës i duhet një fond për të financuar nevojat e saj industriale dhe të mbrojtjes, diçka që kundërshtohet nga disa qeveri. Draghi dikur ka drejtuar Bankën Europiane Qendrore dhe është një nga ekonomistët më të mirë. Raporti u hartua pas kërkesës së Komisionit Europian për vizionin e tij për sfidat e ardhshme dhe pritet t'i paraqitet liderëve të BE-s. Sondazhet e deri tanishme tregojnë një gardë të ngushtë mes Donald Trump dhe Kamala Harris. Mediat amerikane thonë se debati mes dy kandidatëve që do të mbajë të martën mund të jetë vendimtar për fituesin e zgjedhjeve. Gara mes nën presidentes Kamala Harris dhe ish presidenti Donald Trump është shumë e ngushtë dhe ende është e vështirë të thuhet se kush mund të jetë fituesi i zgjedhjeve presidenciale. Një sondazh i kryer nga gazeta New York Times dhe Universiteti Siena tregon se Trump është 1% përpara Harris. Përkatësisht, ish presidenti sipas këtij sondazhi ka një mbështetje prej 48% kundrejt 47% që ka Harris. Sondazhi tregon qartë se votuesit mendojnë se u duhet ta njohin më mirë Harris, ndërsa mendimet e tyre për ish presidentin janë kryesisht të përcaktuara. Në sondazh 28% e votuesve të mundshëm thonë se kishin nevojë për më shumë informacion për kandidaten demokrate, ndërsa vetëm 9% thanë të njëjtin gjë për Trump. Sondazhi tregon se debati prezidencial i martës mund të jetë një moment vendimtar. Nën presidentja Harris do të ketë mundësinë të jap më shumë detaje për politikat e saj kur të përballet me ish presidentin Trump për 90 minuta në rrjetin televiziv ABC News. Çmimi i arit të zi në bursat ndërkombëtare ka rënë në nivelin më të ulët që prej dhjetorit të vitit 2021, kur lufta në Ukrainë nuk ishte nisur ende. Në bursën e Londrës, një fuqi nafte e pa përpunuar po shitet më afro 72 dollar, ndërkohë që në atë të Teksasit çmimi ka rënë afro 68 dollar. Tregjet ndërkombëtare të arit të zi u hapën me një rritje të lehtë këtë të hënë. Por sërish, çmimi i naftës së papërpunuar mbetet në nivelet më të ulta të dy viteve të fundit. Më konkretisht, nafta bruto në bursën e Teksasit për kontratat e dhjetorit shitet në 68.8 dollar. Çmimi më i ulët ky që prej dhjetorit të vitit 2021 para nisjes së luftës në Ukrainë. Ndërkohë që javën e shkuar bursa u mbyll me një çmim edhe më të ulët ku një fuqi naftë shit në nivelin e 67 dollarëve. E njëjta situatë paraqitet edhe në bursën e Londrës ku nafta Brent shitet sot me afro 72 dollar. Ndërkohë që të premten e shkuar çmimi ra në nivelin e 70 dollarëve. Edhe për këtë bursë ky është çmimi më i ulët i dy viteve të fundit. Ekspertët e lidhin këtë situatë më së shumti me vendimin e kompanisë shtetërore të naftës së Arabisë Saudite, e cila uli çmimin e arit të zi të papërpunuar për blerësit aziatik, por edhe me rënjen e kërkesës në konsumatorin më të madh në botë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çmimet e naftës së papërpunuar në tregjet botërore pritet që në javët në vijim të japin efekte direkt edhe në tregun e pakicës në vendin tonë. Federata Shqiptare e Futbollit ka nisur një projekt ambicioz me UEFA-n. Elite Youth Development Academy pritet të zbulojë dhe të formojë talentet e të ardhmes në sportin e futbollit.
Federata Shqiptare e Futbollit prezantoi projektin e rëndësishëm Elite Youth Development Academy, që do të vihet për herë të parë në zbatim në vendin tonë në bashkëpunim me UEFA-n. Një projekt që pritet fillimisht të përfshi 37 fëmijë, teksa qëllimi kryesor është kultivimi i talentit të tyre në futboll, por edhe në atë edukativ dhe personal. Këtë projekt do ta zhvillojmë bashkë në vitin e parë, projekti do të bëhet në Tiranë. Me buxhetin e UEFA-s dhe të Federatës Futbollit, fëmijët do të jenë bashkuar dhe do të akomodohen në një hotel dhe do të stërviten. Ne mund të realizojmë që këto djemë të rriten profesionalisht, të edukohen shumë mirë dhe pse jo të bëhen profesionistë shumë mirë dhe të përfaqësojnë kombëtarën shqiptare. UEFA-ja ka besuar këtë projekt Shqipërisë me bindjen se do të jetë i suksesshëm. Jam shumë i lumtur që jam këtu për përurimin e kësaj akademie. Mendoj që është një projekt shumë i mirë dhe kam parë dhe feedbackun e këtyre akademive në vendet e tjera. Përgatituni për një event fantastik. Ky është momenti juaj. Duhet të jeni shumë krenar për të përzgjedhurit e kësaj akademie. Që pas organizimit të finales së Conference League që u konsiderua një sukses në edicionin e parë, UEFA është duke i besuar Federatës së Futbollit projekte dhe evente madhore veçanërisht në futbollin e të rinjve. 13 artistë nga Shqipëria, por edhe vende të tjera të ndryshme të botës janë bërë pjesë e edicionit të 6 të festivalit të muraleve në vendin tonë, që nga nisja e këtij festivali në Tiranë janë realizuar mbi 80 piktura murale. Në Tiranë ka nisur edicioni i 16 i festivalit të muraleve dhe njërin prej artistëve i gjejmë duke hedhur ngjyrat në një sipërfaqe të konsiderueshme të një pallati 6 katësh pranë Vasil Shantos. Pasi ka shëtitur në 10 vende të ndryshme të botës, artisti francez Matthew Koga vjen në Shqipëri për të bërë pikturën e tij murale të radhës me motive florale që mbizotërojnë në punimet e tij. Është era e parë që vi në Shqipëri për të bërë pikturën time murale, pasi kam ndaluar në më shumë se 10 vende. Motivet florale janë një karakteristikë imja. Ka 3 ditë që ka nisur punën aty, ndërsa thotë se i duan edhe 2 ditë të tjera për të finalizuar tërësisht pikturën, e cila do të ketë këtë pamje. Më kam mbetur edhe 2 ditë, është pak e vështirë për mua për shkak të teksturës së fasadës, por po ja dal që të mos humbin detajet e punës që kam ideuar. Por Matthew Koga nuk është i vetmi, janë përzgjedhur edhe 13 artistë për të cilëve 8 i kanë mbyllur pikturat e tyre, siç është edhe kjo morale, kushtuar shkrimtarit të mirënjohur Ismail Kadares që ndroi jetë 2 muaj më parë. Maximiliano Banjasko. Kështu që erdhi me shumë sukses për të vërtetës, e lam të lirë, i ndëshova vetëm fotografinë ku mendova se Ismaili që ne njohim dhe profesorët është ai kështu. Ai e solli me mënyrën e tij, duke përshtatur dhe temës, por dhe karakterit Ismailit. Vet kuratori i festivalit Helidon Aliti, duke u përshtatur tematikës, është e ardhmja e inteligjencës artificiale, ka zgjedhur të sjellë një murale të tij ndërsa arrisi quan pjesëmarrjen më të madhe të artistëve gra. Tëra tematika është inteligjenca artificiale, por sigurisht me një perceptim personal të çdo artisti, ku unë vetë era dhe si piktor këtë herë. Gjithsej në Tiranë tashmë numërohen mbi 80 piktura murale që nga nisja e këtij festivali. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj.